Bija ime e çmuar dhe e dashur. Mos lejo që gabimet e tua të shkuara të përcaktojnë se kush je ti. Të gjithë kanë bërë gabime. Të gjithë kanë mëkatuar. Kjo është arsyeja pse unë vdiqa në kryq, që të të shpëtoj nga këto mëkate dhe të të jap shpresë për një fillim të ri. Nëse ti më pranon si shpëtimtarin tënd, qenia jote e vjetër do të largohet dhe ti mund të ngazëllesh në identitetin tënd të ri. Në mua ti je një krijesë e re. Gjërat e vjetra që të përkufizonin ty kanë shkuar. Ti je e re përmes vdekjes sime në kryq. Mëkatet e tua janë shlyer dhe tani ti je e pajtuar me Perëndinë. Sa më shumë të më njohësh mua përmes fjalës sime dhe kohës në lutje, aq më shumë do ta kuptosh identitetin tënd në mua. Shpëtimtari yt i dashur, Jezusi.